Në Saduvin të vitis u shpalos të shtunën busti dëshmorit Florin Maliqi në 24 vjetorin e tij të rënjes. Florin u vra në betejën e Koshares dhe ishte qytetari i Ferizajt. Nëna e dëshmorit Mevlude Maliqi vlersoi lart organizimin për djalin e saj, duke thënë se duhet nderuar të rënët për të ndërtuar të ardhmen. Në emër të familjes Maliqi, ju falenderojmë nga zemra për mundën dhe sakrificën që bët për birin ton Florin Maliqi. I falenderojmë bashkëfshatarët në krye me Recep Osmanin dhe donatorët të cilët kontribuan për ngritjen e këtij monumenti për kujtimor, si dhe kryetarin e komunës së Vitis. Po ashtu, i falenderojmë nga thellësia e shpirtit bashkëluftarët e birit ton të brigadës 138 Agim Ramadani me komandantin Rustem Berisha për kujtesin e vazhdueshëm dhe ruajtjen e kujtimit të luftarëve të rënë të gjallë. Faleminderit, mirënjohje edhe për të gjithë ju të pranishmit, duke nderuar kujtimin e të rënve për atë dhe i arrisim lirën kumbit atë dheot. Vetëm duke u kujtuar të shkuarën dhe duke punuar në të tashmen, mund të ndërtojmë të armën më të ndryshme. Kontributin dhe veprën e jetën e dëshmorit Florin Maliqi e vlerësuan shumë edhe bashkëvendasit dhe tëftuarit në këtë ceremoni. Në emër të këshillit organizativ, Brodhët të fshatit së të vinë e Qerkezve, kam derin të ju përshëndes dhe të ju uroj mirëseardhje në këtë ngjarje historike. Sot në 24 vjetorin e rënjes në altarin e lirisë dëshmorit kombit Florin Maliqi, në do të bëjmë për urimin e busit të ti, i financuar dhe mësuar nga njerë që adim lerën lirisë dhe luftetarve. Prandaj, falimderit gjithse cilit për jush për kontributin e dhënë në finalizimin e busit dhe apsirës rrathi. E në veçanti, falinderit juve bashkëvendas. Me vendosën e këti busti, në vendlindjen e të parëve të ti, dëshmori ju në fisnik, do të përjetësohet në historinë e lavdishme të Kosovës dhe do të mbetet udhërofys për të gjithë brezat që vinë pas. Ai që nga 6 maj i vitit 1999 është biri ynë, është biri i kombit dhe i adheut. Florini nuk është më birë vetëm i prindërve me blides dhe i bakijut. Ai tani ju takon në rend të parë juve, Sadovinas, i takon Kosovës dhe tërë Shqiptaris. Pra, në takon neve. 24 vite më parë, ai ra për të mos vdekur kur. E sot busti i Florinit që do të shpalosim, do të jetë udhërofys për brezat e ri e për të treguar se sa e madhe ishte dashuria për Adheun. Ky kompleks në Sadovinën e Qerkezëve do të përqoj edhe mesazhin se dëshmorët nuk nderohen vetëm duke ju ngrit varre përmendore. Dëshmorët nderohen kur nderohet qëllimi dhe ëndra e tyre, dëshmorët nderohen kur e çojmë më tej luftën e tyre për shtet. Lavdi! Lavdi! Lavdi!